ju gjykuar si pas bisedes së drejtashme, ju jeni mjaft i angazhuar me punën tuaj të deshme. Andaj, ajo mbetet kohë që të punoni dhe të merreni me pikturë, se të punoni diçka për vete, kështu. Me pikturë, shumë pak jam marrë, për shkak se jam i angazhuar shumë me këto punë të konzervuese. Mirë po, kom bo disa kopje nga freskat në për këto monumentet historike dhe me to disa herë kom marrë pjesë në këto shoqatën aplikative të artistëve të Kosovës. Mirë po kështu me pikturu, me kriju diçka, nuk kom pas kohë mjaft, edhe puna e krijimit tim nuk ka qenë ashtu. Mirë po, në këtë degën restauruse dhe konzervuse, mjafton me kenë konservator i mirë, po mendoj me i hi asaj pune në një seriozitet si që kom hi unë, atër shumë pak kohë mbetet për krijim shtu personal. Por ju mundu dishka me bo, e në atë pikpam ju kom shku në pasi që kom qenë prezent në objekt gjithë dhe më kanë tërhjek ato fresko pikturat ose arabeskat i islame, i kom marë shumë shenime për i tyme, kopje të mira, dhe me që ato ma për t'jo marë, se ajo edhe në një mënyrë ty kopju, jëmë njoftë edhe ma mirë me piktor të cilët kanë punu ato piktura në ato objekte, për më njoftë ma mirë me punën e tyne, një kodë gjatë kom kopju në ato pikturat e tyne, dhe kështu ma për me ta se për shka sa për krijim të ri, shumë pak ose heqë që marë. Dhe të të se ju jeni kushtuar punës e konzervuosit, kështu që krijim të rria kam betë anësh përshka të kohës sigurisht, që nuk një pasër. Vetëm sigurisht që është një satisfakcion një madhe juaj kur keni pas vetës mëse 20 objektet në të cilat keni punuar. Po, ajo është një loj krijim të rria e cila në degën ton konzervuese meriton mirë, po shtu si krijus për me kriju për në ekspozite tjera ose për knasti timen s'kam pas kohë, po meriton edhe kjo me kanë konzervatori mirë, për mëndaj me njohë gjitha ato mshefsinat cilat jenë kriju para 5-6 shekuish, edhe ajo është gjo e mirë e dobishme e cila mundet me pas një sukses dhe ka sukses, kam sukses në pikë. Për emision për afro të fundit, andaj Shoko Abdullah kështë të qenë mirë se ne kuptuam se ju merë edhe në mishkrimi dhe janë këto shkrimi të cilat kanë të bëjnë me zbulimet tuaja gjatë punës në ndonjë objekt. Kështë të qenë mirë të më thoni se çka po shkruani momentalisht dhe lidhur me cilin objekt. Po, është kjo libri tek ne në antin tonë e cila e baton të antiketet e Kosovës dhe tash momentalisht jëmë në kitë numër që do të delë jëmë të shkru mbi konzervimin dhe restaurimin e pikturave murale në gjamin së oficinën pashës edhe aty do të ceken gjitha punimet restauruse dhe konzervuse që jëmë bërë vetëm në kupolën e, po mënoj në kubeme e gjamis, pasaj problemet, zbulimet e tjera që jëmë varë për 4 vjetë ato jëmë të cekëm, kështu me disa fotografia, vizatime e tjera. Dhe të kjo është puna juaj e fundit, kështu që po e bëni? Po mënoj, sajë për këtë shkrimeve? Po, a kom shkru edhe në libër numrat më parë, po mendoj në këtë antiketet e Kosovës për Graçanicën, konzervimin e fresko pikturave të Graçanicës. Pastaj kom shku në një kumtes që ka qenë kjo shoqata e konzervatorëve të Jugosllavisë në Prishtinë,
lidhje me mbrojtjen e ikonostaseve. Edhe ajo është një, ashtu një artikull mjaft interesant e tjera. Mirë, më shpres se në shkrimin e juaj të fundit dhe kemi sa ma parë në duar. Ju falenderojmë për pjesëmarrjen në emision, duke ju dëshiruar sukses në punën tuaj të mëtejshme. Faleminderit.